Mëngjesin e sëmërkurës e nisi larg kufive të krye qytetet. Në Sisak, presidenti Kroat foli për një çështje që të i kalon edhe kufit e Kroacisë. Zoran Milanović mohoi spekulimet se ka ofruar garanci për lirim e kusht për ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, që po gjykohet në Hag për krime kundër njerëzimit. Kjo është e pamundur, sikur ti kisha garantuar se do të jeti gjatë 1,95 metra dhe do t'je fillaj të rritet pas moshës 50 vjeqare. Unë nuk mund të jap garanci të tila sepse nuk është në kompetencën time, madje mendoj se nuk është ase Plenkovićit. Si pas Milanović, tha që të duaj të përbalej me këto akuza shumë herët ose të liej i qetë. E tashti që Kosovari me ish krerët tjerë të UÇK-s veç se ndodhe në proces paragjyqësor, Kroati po parashikon diçka. Shkrua ndikush në Këshillin e Evropës një raport se tha që ka bërë tregtime organe që nuk është dëshmuar me asgjë dhe nuk ka asgjysme dyshime rreth kësaj. Të shojmë çfarë do të ndodhë, tha që sigurisht do të pres pleqërin para kësaj gjykate. Këtë distancim nga mundësia të qenit shteti i tretë që do të ofron të strehim për lirim e kusht thaqit e të tjerve, nuk e merë seriosisht edhe kreu i shoqatës së vullnetarëve të luftës në Kroaci. Kretori është e kina pak kretorin që shara që shtu përshet me kulka jarë i në shënë dhe do fjollin, kështu përmokon bulica në rrugë. Tom Kaçinari thot se për diçka të tillë vendos parlamenti kroat, e për cilin është tejet optimist se do t'jap ndihmën e tij. Por thot se qoftë Kroacisë apo ndonjë shteti tjetër, këtë kërkesë duhet t'ua bëjnë krerët kosovar. Atër të tonë, Kosovë du të më nejtë si një, a ke Albin Kurti, a vjosa, a kushke, me thonë po, najnë atë gachum me garantu, me lipnime për i botës, me në leju gjinën se për që të fuz, për shkën të akuzu në akë, nuk janë pa fajshon. E në qeverinë e Kosovës po thonë se nuk kanë marrë një kërkesë të tillë. Ne deri tani nuk kemi pasur asnjë kërkesë, do të thonë zyrtare nga mbrojtja e personave që po akuzohen pranë dhomave specializuar për të dhënë një garancë të tillë. Kaj Ambos, gjyqtari i apelit, ka vlerësuar në refuzimin e fundit që i është bërë Hashim Thaçit për lirim e kusht në fund prill, se garanca një shteti të tretë mund të jetë edhe vendimtare për lirim të parakohshëm.